Ardha e diasporës është përmendur të jetë një prej faktorëve kryesor që ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve, në të cilat vetëvendosja fitoi bindshëm me 49% të votave. Sipas të dhënave që Vox Kosova siguroi nga policia e Kosovës, nga të gjitha pikat kufitare dhe nga aeroporti i Prishtinës, mbi 562.000 persona hynë në Kosovë gjatë periudhës 20 deri 28 dhjetor. Vetëm në ditën e zgjedhjeve hynë 55.555 persona. Fluksi më i lartë u regjistrua më 22 dhjetor, kur në 24 orë u futën 94.458 persona. Ndërsa 25 dhjetor, 3 ditë para zgjedhjeve, hynë 66.000 persona. Nga ana tjetër, gjatë periudhës 20-28 dhjetor, nga Kosova dolën 399.000 persona. Në 2 ditët pasuese, pas mbajtjes së zgjedhjeve, u regjistrua më shumë dalje se sa hyrje. Më 29 dhe 30 dhjetor, 101.000 qytetarë hynë në Kosovë, ndërsa 107.000 dolën. Përveç në vendlindje, Mërgata votoi edhe përmes përfaqësive diplomatike dhe me postë, votat e cilat nuk janë numëruar ende.